Shtabi qendror i Bashkimit Demokratik për Integrim për referendumin e 30 shtatorit mbajti mbledhje në selinë e partisë në Tetov me 35 shefat e shtabeve komunale të Bashkimit Demokratik për Integrim në degët respektive. Shefi i shtabit qendror, Dr. Attila Recepi, konstatoi themelimin e shtabeve për referendum në të gjitha degët e Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe u ndau vendime të zgjedhurve shefa të shtabeve komunale, duke i uruar punë të mbarë. Në këtë mbledhje u miratua edhe agjenda e takimeve të kryetarit Ahmeti me qytetarët, strategji e veprimit në teren nga ana e strukturave tona, si do shpërnda platforma politike për referendumin e miratuar në Këshillin e Përgjithshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim. Shtabi qendror i Bashkimit Demokratik për Integrim për referendumin vlersoi se më 30 shtator vendoset për integrimin e vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian, ndërsa tubimet me qytetarët do t'i nisë të hënë në Tetov dhe do t'i përfundon në Shkup. Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Mali Ahmeti sot ka takuar ambasadorin e Norvegjisë Arne Sanes Bornstad, ku ka theksuar gatishmërinë e lartë të gjitha strukturave të Bashkimit Demokratik për Integrim për një referendum të suksesshëm. Kryetari Ahmeti ka njoftuar ambasadorin Bjornstad për përgatitjet e Bashkimit Demokratik për Integrim në vigjilje të referendumit dhe ka theksuar gatishmërinë e lartë të gjitha strukturave të BDI-s për të kontribuar për rezultat të suksesshëm më 30 shtator. Ahmeti gjithashtu e ka përsëritur rolin e rëndësishëm të opozitës, duke i bërë thirrje që të jetë pjesë e përfundimit të rrugëtimit tonë të përbashkët drejt Brukselit, informojnë nga partia. Të dy bashkëbiseduesit kanë biseduar edhe për dialogun Kosovë-Serbi, si shteksojnë nga partia. E kanë mbështetur midis Kosovës dhe Serbisë për të gjetur zgjidhje përfundimtare, për njohje të ndërsjellë dhe paqe të qëndrueshme në rajon.